Iam in the world, I train art, iam un diplomă în Universitatea de Europa Suclindoră. Pushkak se Universitatea de Europa Suclindoră, pentru că nu e de cat funcționimit de sai, dar e de me thamë që të dëshmohet si një ndër universitetet më prestigioze, jo vetë në vend, por edhe më gjerë. Pa dyshim që dietë praktike dhe teorike që i kemi marrë në Universitetin e Evropës Suklindore na kanë ndihmuar në ushtrimin e funksioneve tona, për shkak se gjatë studimeve kemi pasur profesor të angazhuar si të vendit, po ashtu edhe nga jashtë. Po ashtu, universiteti ka marrë pjesë edhe në gara të ndryshme ndërkombëtare, dhe unë vetëm qem qismarës në një garë të tjilë në Washington DC të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kemi marrë pjesë do të tëtë në simulime të seancave gjithësore. Dhe kemi arritur pozicionit të mirë, do të tëtë rezultatit të mirë. Po 2001 година многу ме наневерува во исправност на моја одлука да студирам на новоотворениот универзитет во Дедово. Но денес мојата успешна професионална кариера говори токму за спротивната. Денес имам 10 годишно работно искуство во областта на комуникациите и односите со јавноста, а во последниве 5 години работам со неколку јавни и државни институции и асистирам на неколку европски проекти. Јас сум исклучително горда на мојата академска, но и животно искуство кој го стекнав на универзитетот. Currently, I'm pursuing PhD in bio-inspired and cognitive computation at the University of Technology in Sweden. One way how the education I received at Southeast European University shaped up my future is that other than developing scientific and technical skills, I embraced liberal arts, while studying courses in communication sciences, linguistics and foreign languages, with English being mandatory. Në 2010 me student nga i gjithë regioni, me vlerat një kampusit modern dhe një trup ligjërues shumë divers, një me lumtur që pikërisht në këtë kampus ndoqa studime të nivelit ndërkombëtar. Kjo ndërthurje është ajo që duhet në sfidat e sotshme ekonomike të regionit, që kërkon bashkëpunim sa më të ngushtë regional për një zhvillim të qëndrueshëm të regjionit. Eksperienca ime këtu më mësoi që në përputhje me nevojat e tregut global dhe atij regional, djenin time të zbatoj në praktik në shtetin tim, Republikën e Kosovës.